Pak orë përpara mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike, Fatbardh Kadilli, një prej kandidatëve për kreun e selisë blu, i ka drejtuar 5 kërkesa kryesisë. Të miratoj edhe formalisht kërkesat për kandidim nga do që kanë ardhur. 2. Të miratoj modalitetet dhe procedurat për organizimin e aktiveve të zgjeruara të partisë në deg, ku bashkarisht me kod barabartë dhe në kushet barabarta, çdo kandidat të komunikoj me antarësin. 3. Të ngri përkohësisht deri në zgjedhjen e kryetarit të ri e gjithë administrata e Partisë Demokratike këtu. 4. Çdo kandidati që do të miratohet të jepet lista e plotë e antarësisë, jo e filtruar. Dhe kërkesa e fundit është ajo që cilësohet si më rëndësishmja prej Kadillit, debatet publike, kërkesë që ja drejton edhe Bashës. Unë i kërkoj sot Lulzim Bashës që atë që i kërkoj Edi Ramës, një debat publik, ja kërkoj unë sot. Një debat publik nuk është çështje e brendshme e Partisë Demokratike, zgjedhja e kryetarit. Ai duhet kryetari i Partisë Demokratike sot, do të jetë kryeministri i ardhshëm nesër. Nuk kemi gjë të mbyllim nga publiku, duhet jemi të hapur për të zgjeruar. E quaj një fitore të parë, të vetes time, në të projektit tim, që ka nisur me moton një parti e pastër, një parti e hapur, e bashkuar dhe fituese, faktin që sot kemi në garë 5 kandidatë. Kur shpalla kandidaturën, pati njërës që nuk e kuptuan. Projekti im filloi me këtë. Ti rikthej garën Partisë Demokratike dhe ky është kontributi i parë që kam bërë deri më sot.